Sot është 9 maj, sot është 9 maj 2025, prom kam fletë në Vlorë, sot erdha në Saranda, bo një trip. Perfekt ku ka do Saranda. Po ka interesant, ose pasa turista shumë. Edhe në Vlorë pat, po këtu pasa ma shumë, sidomos turista anglez. Kjo ndoshta për arsye që është afër ishullit e Korfuzit, edhe po shumë anija që erdhën nga Korfuzi, edhe sillen shumë turistë. Për ndryshe kur ka ndërtu, ende s'ka fillu sezoni, pas restoranet mira, çmimet që kanë të kripura, i qik. Edhe po ku ka të ndërtu Saranda, pas hotelet mira, kjo është një sukses i madh për Shqipërinë. Të kryer një brand sa përket turizmit. Look at this view. Edhe koha u përmisu se ka pason që ka më ra shi, po nuk ra. Tash po shkojmë për Ksamil City, check.